Prej vitesh është prezentuar me ekspozita të ndryshme, por në bashkëpunim me miq dhe koleg, sot Mira Koçuku vjen për herë të parë në një ekspozit të sajën. Nuk ka se ti vë emër, sepse kjo është një përgjësi e punësime dhe unë e kam qëtë qeramika e mirës. Është një përgjësi me vite, po pjesa më e madhe janë punimet e tre viteve të fundit. Punimet e saj nuk janë do si do, por të frumzuara nga gruaja, një gërë shtetime moderne. Tani, teknika nuk ka të bëj fare me motive tipike shqiptare. Në përgjësi, boshti i punësime është tipike shqiptare në shumë gjëra, duke i gërshetuar me teknika moderne, duke i dhënë vlera të një pas njëshme. Çdo teknik i jep vlerë punës, i jep ides dhe çdo gjë që ke dëshirë të punosh. Ekspozita e saj do të jetë e hapur deri më 30 prill. Numri i vizitorëve ka qenë i lartë, por jo ai sa duhet. Për mirën, shoqëria jon duhet ende të ushqehet me artin. Në përgjithësi, ekspozitat viziton pak, sepse duhet një kulturë e veçantë që kur janë në shkolla, që fëmijët të mësohen, të edukohen, të shohin ekspozita, teatër e shumë gjëra kështu kultivohet kultura dhe shihet nëpërmjet që fëmijëve dhe deri më mbrapa. Kjo gjë nuk është bërë dhe nuk bëhet. Gjërat janë të ngërshëtuara bashkë nga institucionet, duhet të punojnë më shumë për të sill artin tek qytetarët. Janë galeri private që më shumë rinë të mbyllura, në kuptimin funksionojnë shumë pak dhe arti është në një krizë.